Ky është vendakimi ku ai u njoftua me vajzën e ëndrave. Pas shumë vjet, ai kujton me mall kohën që kalonte tani me ish gruan e tij. Mosmarrveshjet familjare ishin arsye që shkatruan martesën e tij 9 vjeçare. Zotria pranon të flet për jetën e tij dhe shkaqet e ndarjes, por shkaku i rrethit familjar kërkon që mos t'i zbulohet identiteti. Kjo pasi, si shtot ai dy fëmijët ja mori gruaja pas ndarjes dhe rralli takon, ndërsa pas divorcit, ai rrëfen se kalon në për një ferë të vërtet. Ne kam shkatru jetën time, kam shkatru dy jetave familjarë, kam shkatru jetën, kam shkatruar jetën e familjës asaj vajzës grëstime, kam shkatruar edhe jetën e familjës tem, i hinë alkoholit, i hinë punëve të këqia, me lash punën, më largova nga puna, ta është jam e trukës. Ligji për familje ka dëmtuar shumë këtë prind, të cilit i privohet e drejta e kujdesit ndaj fëmijëve të tyre. Si pas nenit 87 paragrafi 1 i këti ligji, thuhet se në vend të gjyqit, vendos qëndra për punë sociale për marrjen e fëmijës nga njëri prind dhe besimit të ti prindri tjetër. Po me gjyq shkon kjo, fëmijës si dhe mos i takon, nonës i takon. Edhe kërë kanë po, kanë orë Për më tonë, qëtetit e kanë kontrolua se qka po ndollë mrejnë atër po ndollë. Edhe kërë kanë morë pyqe, gjyqi ka thonë, fëmija i takon. Nonës, nuk isha i hafë me këtë përmi bjetu fëmijit, masi se kjo ndollë, gjyqi ndollë mas 3 mujve. Edhe kërë erdë në mbrenda 3 mujve, më e shkatrova jetën tim kejtë. Para pak ditësh në një debat publik për reformat e së drejtës familjare, u kërkua sërish ndryshimi i këti ligji. Naum Ribarski, përfaqësues i grupit të prindërve iniciator për ndryshimin e ligjit familjar, vlerëson se prindërit gjatë ndarjes nuk janë në nivel të barabartë. U kinuan janë konceptot në desat të se dëlluat në edhe në rodit. Nuk është koncepti drejt që pas ndarjes së çiftit, fëmijët i takojnë në mbikëqyrje të plot vetëm njërit prindër. Ne propozojmë që kjo të ndërohet në konceptin e të drejtave të barabarta të obligimeve prindërore për fëmijët edhe pas divorcit. Përgjegjësia prindërore nuk është e vetmja që duhet të ndahet. Gjithsesi duhet të sillen vendime të përbashkëta që janë të rëndësishme për fëmijët, por edhe kujdesi ndaj tyre në jetën e përditshme duhet të jetë i balancuar. Sipas të dhënave të qendrës për punë sociale, deri në vitin 2015 janë të evidentuara 2898 lënda aktive të çifteve që janë në procedurë divorci. Vetëm gjatë vitit të kaluar, në nivel vendi janë regjistruar 1574 raste të reja që kanë kërkuar divorcë.